Përpjekja e opozitës për të kundërshtuar ndarjen e re territoriale është thjesht një lojë pastër politike për ta zvarritur këtë proces dhe për të shtyrë zgjedhjet e ardhshme vendore. Deklarata vjen nga ministri i shtetit për çështjet vendore, i cili mbështet kështu deklaratën e bërë nga kryeministri Rama pak ditë më parë në Tunet Ilvatare, se majoranca është gati të shkojë edhe vetëm në zgjedhje. Ky është një veprim politik i orkestruar nga Partia Demokratike në funksion të strategjisë që ata kanë pasur që në fillim. Pra zvarritjen e procesit, mosmarrjen pjesë procesit dhe mundësisht shtyrjen e zgjedhjeve të ardhshme vendore. Pra është një lojë shumë e qartë e dukshme, kështu që unë mendoj që është pothuajse praktikisht e pamundur me këtë ritëm që ata kanë marrë, duke qenë që qëllimi i tyre në fakt nuk është që mos kemi një ndarje të re administrative territoriale, që ligji mos të hyjë ose mos të jetë në fuqi apo të shfuqizohet, por qëllimi i tyre është zvarritja e gjithë proceseve dhe mundësisht shtyrja e zgjedhjeve të ardhshme vendore. Akuzave të opozitës se majoranca apo lufton korrupsionin vetëm me workshope, Çuçi këtë herë si koordinatori kombëtar kundër korrupsionit, dhe se aksioni ndërmarr nga qeveria është vlerësuar në progres raportin e Bashkimit Evropian. Workshope ka pasur me bollëk dhe me tepri, ndoshta për reformën drejtësi këto kohë. Ne kemi bërë veprime, dhe për këtë kemi bërë vlerësim të shprehur qartë në raportin e progresit të BE-s, që Shqipëria po bën hapa përpara për luftën kundër korrupsionit. Ky është shprehur qartë, Brukseli e ka thënë qartë. Dhe sigurisht që ti kthesh besimin Brukselit nuk është gjë e vogël. Dhe unë nuk mendoj që i kthejmë besimin Brukselit duke bërë workshopet.